Gjyqi i presidentit të përmbysur të Egjiptit, Mohamed Mursi, u shtypër në fillim të shkurtit me pretendimin se moti i keq e kishte penguar helikopterin e tij të ngrihej në fluturim. Të tjerë të dyshuar mbritën në kompleksin policor në të njëjtën mënyrë, por Mursi, me sa duket, nuk ka arritur të lëviz dhe vazhdon të mbetet në burg në Aleksandri. I shkreu i shtetit egjiptian, i rrëzuar në muajin korrik nga ushtria pas demonstratave popullore kundër qeverisjes së tij, akuzohet së bashku me 14 figura të tjera të vëllazërisë muslimane për nxitjen e dhunës dhe vrasjen e protestuesve përpara pallatit presidencial në 2012. Që prej ditës kur Mursi u vënë në mbikëqyrjen e policisë, simpatizantët kanë zhvilluar thuajse rregullisht protesta për rikthimin e tij në post. Gjykimi i ish presidentit egjiptian shihet nga shumë njerëz edhe si testimi i fuqisë që autoritetet e mbështetura nga ushtria do të kenë mbi ish kreun islamik të shtetit. Akuza më e madhe e ngritur ndaj tij, përgjegjësia për vdekjet e protestuesve gjatë kohës që drejtonte vendin, është deri diku çështje dytësore. Rëndësinë e vërtet në këtë mes e ka se kush do të drejtojë Egjiptin tani dhe në të ardhmen. Vëllazëria muslimane u struk, por nuk u mposht nga shtypja e dhunshme që u bë tubimeve të saj muajt e fundit dhe nuk nguron të gjej rastin për të treguar se e ka ende aftësinë të nxjerrë njerëzit e vet në porrugë. Po kaq e zellshme është nga ana tjetër dhe qeveria e re e vendit për të dëshmuar vullnetin e saj politik, si dhe faktin që e ka mbërthyer pushtetin e nuk do ta lëshoj lehtë. Ky është vetëm një prej 3 proceseve gjyqësore me të cilat përballet Mursi. Dhe akuzat në secilën prej tyre janë aq të rënda, sa që shpallja fajtor mund të sjellë edhe dënimin me vdekje.